Nisi me debate dhe nsione mbledhja për konstituimin e Këshillit Bashkiak të Himarës, ku do të duhet të betohej edhe kryetari i ri i bashkisë i zgjedhur në 14 maj, Fredi Beleri. Duhet të jepet mandati. Zonja Simba. Të vinë në komunitetin e tij. Zonja Simba. Në familjen e tij. Duhet ta lironit kryetarin, Fredi Beleri, të ishte këtu. U shprehën mbështetësit e tij që ndodheshin në sallën e bashkisë, por edhe jashtë saj. Në mbledhje për të ndjekur nga afër konstituimin e Këshillit Bashkiak mori pjesë drejtuesi politik i qarkut të Florës, Blendi Klosi, ambasadori e Greqisë në Tiranë, Konstantina Kamici, ndërsa në krah të saj qëndronte nga njëra anë Vangjel Dule dhe nga ana tjetër djali dhe bashkëshortja e Fredi Belerit. Megjithë kërkesën e tij, Fredi Beleri nuk u lejua nga gjykata e posaçme që të merrte pjesë në ceremoninë e betimit të tij si kryebashkiak. Nga qelia e burgut ai ka dërguar një letër e cila u lexua në mbledhje, ku shprehej se një i zgjedhur pjesë e minoritetit u pengua për të marrë detyrën, duke tjetërsuar për momentin rezultatin e zgjedhjeve. Mëtej, Beleri falenderon dhe votuesit edhe shprehet besim plot se do të fitoj betejë me drejtësin. Betejë do të fitohet dhe dita kur unë do të lirohem dhe do të marrë detyrat që më keni caktuar, do të jetë një ditë e guximshme në historinë ndryshe nga e sotmja, që është turpëruese për përgjegjësit dhe zhgënjyese për ne të tjerët. Përfundoi mesazhin e tij zgjedhuri i Himarës më 14 maj. Pas votimit, Këshilli Bashkiak i Himarës do të drejtohet nga Dimitër Kapaj, që vjen nga radhët e Partisë Socialiste. 21 anëtarë të këshillit morën pjesë në votime, ku me 5 vota më shumë Kapaj fitoi përballë kandidatës së koalicionit Bashk Fitojmë, Afroviti Dhimojani. Me 30 vota shpallet kryetar i Këshillit të Bashkisë Himarë. Pas mbledhjes, ambasadori e Greqisë Konstantina Komici është shprehur se mungesa e Fredi Belerit është një goditje e madhe ndaj shtetit të së drejtës, që e cilësoi një nga kriteret bazë që duhet të përmbush çdo vend kandidat për në Bashkimin Evropian. Mungesa sot nga mbledhja e parë e Këshillit Bashkiak Himarë, kryetarit të zgjedhur në mënyrë demokratike Fredi Beleri, përbën goditje në shtetin e së drejtës dhe parimin themelor të prezumimit të pafajsisë. Do të ishte regres i madh në përpjekjet reformuese të Shqipërisë në fushën e shtetit të së drejtës, të humbas të drejtën e kryerjes së detyrës së tij, një kryetar bashkie i zgjedhur në mënyrë demokratike, i cili nuk është gjykuar dhe dënuar. BE është mbi të gjitha komunitet parimesh, parime të cilat do të duhet të zbatojë çdo vend që dëshiron të bëhet antar i tij. Ndërsa kreu i PBDN-një, Vangjel Dule, u shpre se vendi po përjeton shfaqjen e shëmtuar të tjetërsimit të demokracisë dhe në përkëmbje së parimeve. Zoti Beleri, një qytetar i nderuar, një biznesmen i suksesshëm, një politikan fitues në mënyrë krejt absurde, pa fakt dhe pa prov, për rreth 2 muaj është nën pengmarjen e Zotit Rama, sepse bëri gabimin fatal ta fitoi atë në zgjedhje.